Makina përplas për vdekje 62 vjeçarin. Në datën 3/1/2021 rreth orës 7, njoftohemi se në aksin rrugor kërcyr përmet në afërsi të fshatit Kutal ka ndodhur një aksident, ku mjeti tipre na ult me drejtues shtetasin MSH, 44 vjeç, banues në kërcyr, ka goditur shtetasin ZK, 62 vjeç, banues në këtë fshat, I cili u dhëtonte me biciklet. Për pasoj, ka humbur jetën shtetasi me inicialet ZK. Me njëherë në vendjarje kanë shkuar shërbimet e policisë dhe kanë shoqëruar shtetasin MSH në komisariatin e përmetit për të kryer veprime procedurale. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes.